planete. Domethonë, koha përmbys gjithçka. Tasmat këtu në herë kanë qenë të mira për kohën atëhershit, kur t'i shohim për kohën e sodit, na dhimen gjyshet tona. Edhe i zoti i shtëpisë, edhe na dhimen edhe masanej që u kry dasma se s'ka mujt ajo familje mu kthill edhe një muj ditë. Mas pari ju ka mush një shupë që atje me servisa, me jargana, me jastaka, me faqe t'zeza, kur që heq. Masanej jo u myt. Po, jo për dasmën si Mi mirë, unë po flas përgjithësi, po filloj prej shporetit t'zi me ajvare me pestile, po dal dhe më thonë dhe në restoran. Dasma u myt familja. Mas pari me nxej kanë bo do parë se mos u habit. Sot qikat e reja, ju, nuk lipni kushte, prindit nuk um lip kushte mu për me bani dasëm, këtu nërë kanë lip kushte me ja ble dukatin, u dashti me shit bollicën, lopën, po, u dashti me shit, nëse, para me ndo, Veç ai nuk ka shku, ai ka bozë në festë. Ardhëm në City, ardhëm në City, në City, po, në City u shku edhe ka thonë atje që ata i kanë dy bonara, edhe i kanë një hektar tokë edhe ta ka dhonë qikën. A kamera ma në që me dhonë qikën që e kanë një hektar tokë edhe dy bonara? Një farë forme kanë shit. Pa je lopë, nuk është me fju. Po, a di budallaki, do thot, edhe dasma si, edhe dasma si dasëm, që është ba, është ba në mënyrën më të keqe. Ai mirë janë kënaq krejt, po janë myt, mas pari nipat kanë shërby. Pas ka pas as dashni mas pare, se me zori kanë martu mas pare. Po tash llogarit e hoxha din këtë në të dasma kanë ndodhur gjithë më të mëdha. Që to ka smu nusja, i kanë bë që to far sene. Tash po bën dasmat e mira. Po dhe duhet çifti mas pari në kohën e sotme. Tash e para sot po takosh me çikën. Tash nuk guzojna më nal natë një çikë ose të një djalë. Gjithmonë pikure ekziston dy jaja kanë ekzistuar njerëzit e këqij, njerëzit e mirë se na këtu Zoti për çtaj kalon këtë sene që më na zgjidh an xhenet an xhehenem. Fal, fal, një ndërhyrje. Se në cilësinë e psikologut e kam.